Të flasësh pra për teatrin do dona, kërkohet të përmendësh gjëra që janë shumë e rëndësi, duke filluar nga mbijetesa e këtij teatri në kohët më të vështira, e deri te çmimet ndërkombëtare që u morën nga ky teatr. Por viti i ri dhe prodhimet që do t'i ketë teatri do dona janë në çështje të rëndësishme për cilat do të flasim tani me drejtorin e këtij teatri, Visar Krusha, që e kemi në studion ton. Drejtor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët në emision. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe nga ana juaj. Në fakt, këtë detyrë për ushtroni ju edhe ko shumë gjatë, tetori vitit të shkuar ju sjelli do të thotë si drejtor në teatrin Dodona. Si e gjetët më intereson dhe sa keni arritur që ta përparoni, ndoshta jo vetëm me meritën e juaj, por sa pati ndryshime nga periudha e ardhjes suaj e deri tash kur po flasim? Komunitati Dodona, unë e komarë të torë, po është e vërtet. Mësën, deri në atë kohë, ka qenë një periud relativisht të gjatë që nuk ka pas drejtor, që ka pas shumë nevoja e, po mene, në kuptimin që është dashë me adresu drejtori, për ndryshe të atë Dodona ka përnu edhe në atë kohë, mësën, janë dhënë shfaqet për fmi, ka pas edhe produksionet jashme si shfaqet mësafire. Realisht, une, më thë një kombë, edhe muj me thonë që enda jam në anatë periudën që jam për që po isho që shoshë gjendja dhe cilat janë prioritetet, cilat prej prioritetetve duhet jërë ma prioritetet. Por gjithësësi që, si me thonë, prioriteti më i madhë, më thonë, ndodonë, po besoj që edhe në njëtë në situatë janë edhe të atërë tjera të qyteteve, është rritja e fondeve për prodhimin e shfaqeve. Edhe një problem tjetër që e kemi në Dodona që e ka që një kod gjatë është numri i vogëli i ansamblit rezident. E kemi vetëm 4 aktor që janë ansamblin rezident. Edhe tash të më thënë njemi, po më nej, këto janë si ato, si me thënë ato dy qështet kryesore që saj përket programit edhe e shfaqeve. A keni mendua do të mund të përmirësohet diçka gjendja në këto dy çështje që po i konsiderani më problematike? Po. Jemi në fillim vet dhe a ka gjasa që të bëhet çtohet numri i antarëve? Po, shpresoj, po mendoj statusi i aktorëve rezident, do të thonë Dodona është si në punësa civil, do të thonë ne jemi organizat vartëse e komunës, kuvendit komunal Prishtinës, kështu që do të thonë është një proces i cili gjithsesi edhe varet edhe, po mënaj edhe, është aktar i rëndësishëm edhe komuna këtu, kështu që onë i përshpresoj që kemi me mëri, me rrit numërin, edhe që se ne i kemi edhe aktualisht, janë i kemi 3 aktor edhe 1 aktore, se po akome bëmi një balans për shka këtë, të më thënë, natyres, është fjalla, të më thënë, për teatrin e kuklave. Për ndryshë, unë e prej momentit që ku marë, se thash, jam mënu me kuptu që është gjendja, është aktualisht, jemi të marë me, si me thonë, me konsolidimin e infrastrukturës ligjore, me krijimin e marveshjeve ndryshme, për mënej drafteve të cilat, reguloreve të cilat kanë me lecu ma shumë, për mënej të cilat janë faktikisht nevojshme për një teatr, edhe për krejtë aktivitetet edhe bashkëpunimet e komunikimet që mundet mi pasë. Përmendë numrin e vogël në fakt personave që janë permanent, mund të emilirisht në teatrin Dodona. Mendoni se teatrin Dodona meriton edhe numër më të madhë njerëzve një përkushtim më të madhë. Unë edhe në fillim e përmenda që është njëri prej teatrove që mbjetoj dhe ishte një vetëmi edhe në kohë gjufte. Mendoj se duhet kushtuar vëmendje pak më shumë Dodonës. Po, gjithsesi, po mendoj, se cili teatr, më thënë është, egzistojnë disa zbrastina në ligjin për teatrat, ku nuk është e përcaktume mirë, edhe nuk është e definume se sa duhet tjetë, cili është, më thënë, është një farë mund të ketë, po gjithsesi, po. Tash është ka fillu, dhe me thonë, puna për, besej që keni dëgju për ligjin, për ndryshimin e ligjit për teatrët, edhe unë jam grupë për nusë bashkë edhe me drejtorat e teatrët dhe qyteteve tjera. Po, dhe ku keni arritë, këtu qëfar dhe të ndryshoni ashtë? Po, tash faktë, këtë javë dhe të, po, qëllimi është, dhe me thonë, sigurisht që me qartësu, dhe me thonë, qëllimi kryesor është me qartësu atë, me definu faktikisht cili ka me qenë se teatrot e qyteteve janë teatrot të cilat janë qyteteve dhe
janë përgjegjëse qytetet, përkatësisht komunat, për, për mirëmbajtje, me thonë tyne. Edhe është, sigurisht që është edhe një rol i rëndësishëm i Ministrisë Kulturës në këtë rast. Tash, besoj që qëllimi kryesor faktikisht është mu definu qartë cili do tjetë roli i komunës edhe cili do tjetë roli i Ministrisë. Mu përcaktu mirë, do me thonë, ato afate që kur mundën mu bo ansamblet. Gjithsesi që do dola e meriton, po mënoj, edhe nuk funksionon, po mënoj asë një teatrë nëse nuk ka prodhim, që nën kupton prodhimin e bëjnë edhe aktorët, edhe natyrisht edhe fonde për prodhim të shfaqeve. Po, a mund të flasim për repertorin e Dodonës për po, këtë vit? E tash, do më thënë, në... O, më falje. E pas këllëm pak vonë, drejtor, alarmin. Po, alarmin, dy alarma, i këmë bëzë. Mirë, mund të vazhdojmë. Më falni. Në më thënë, Dodona aktualisht shfaqe cilat i prodhon, ne nuk kemi budget të përcaktum që është për vitin. Në më thënë, Dodona në bashkëpunim me qenë se është ekziston një farë, është të bo një farë konsolidimi ligjor me qenë se Dodona aktualisht. Nuk ka gjiro lugarit vetën, është një procedur, një farë, procesi që mu kriju një nën logari në komunë, më ndaj me funksionu mu menagju punë për mes asaj nën logarie. Ka fillu me sa dyone procedura në komunë për hapjen e kësaj nën logarie. Edhe aktualisht, dhe me thënë, e bashkëpunoj me partnerët tanë të cilët aplikojnë, dhe me thënë, për subvencione qoftë komunë, apo ministri, apo në fondacione tjera. A dhe të kjo që projekte dalin dhe të në vazhdimësi dhe nuk mund planifikohet që shfillim vit? Aktualisht, po. Dhe me thënë, nuk është që kemi në budget caktum për tanë vitin edhe nuk mujmë me kriju një program i cili sigurisht edhe ajtë duhet mu miratu e mu propozu, mirë po gjithsesi aktualisht po funksionojmë në këtë njërë. Tash, dhe me thënë, për mujtë ashtëm, dhe me thënë, në thiren e fundit jemi në bashkëpunim me dy si me thonë, me dy partner, dy organizata o jetë qëtë, cilat kanë apliku, dhe me thonë për fonda dhe kanë përfitu, do fonde për shfaqe me kukla, o shfaqe me kukla. Që falem harë që ke pytja për planet, sigurisht që ne kemi munges, dhe me thonë të pas parasysh që tash edhe mungesën e, për me edhe numën e vogër të ansamblit edhe nuk ka shumë budget për prodhem shfaqeve, tash jemi aktualisht në një numër dë vogël të shfaqeve të teatrit kuklave. Në anën tjetër, në fëmijët i kemi si publikun ma lojale dhe ma, po mendoj që gjithmonë ka pas shfaqet me kukla, gjithmonë kanë publik. Kanë qenë pëlqyra, po. Edhe aktualisht, po mendoj për mund, si fillimisht është me rëndësi që me kriju në prodhu shfaqe njere për fëmijët, po mendoj për që është teatri me kukla, edhe me kriju një farë fondi që faqeve dhe sigurisht që duhet edhe skenën e mbramis më aktivizu se edhe skenën e mbramis aktualisht nuk kemi prodhime. Dhe me thonë për shfaqet me kukla planifikojmë dhe me thonë mujtë ashëm dy edhe besoj që ne kemi plan edhe a djenë cilët janë ato dhe thëta është ende jo, po mëre janë tituj pune dhe me thonë jemi proces kemi fillu me bashkëpunu me negociu e me ekipin, dhe përthënë jemi një fasë fillestare, besoj që dikur mës lati, dikur mars, duhet me fillu me provat për këtë shfaqe, që me pas dy premjera në vitin ashtë, pëmënoj deri në para përfundimit të sezonit teatror pranveror. A është duke u shfaqe aktualisht në do një shfaqe? Po, gjithsesi, dhe me thënë, po, aktualisht, dhe me thënë, ne kemi shfaqet me kuklaj, kemi reportorin, kemi edhe shfaqet mësafire, dhe me thënë që janë prodhimet jashtme, pos të në dy shfaqeve në proces është edhe në prova është edhe një shfaqet tjetër mësafire që është një bashkonim, dhe me thënë me Arioli Ademiri është si producente dhe Ben Apolloni regjisor. Ajo është premierën do të ake dikur ka fundi i këti mujit. Në fakt, në fillim të mujit të shkurtit. Fundi janarit ishte... Po, dhe me thënë ka qeni në farë planifikim, besoj që dikur në fillim të shkurtit do të ake premierën ajo shfaqe. Kemi kështu të me thënë shfaqe mësafire, po gjithësësi, dhe me thënë kemi në gjithë të shtunë, kemi shfaqe mësafire.
shfaqe me kukla për fmi. Këtë shune kemi princi vogël, prej orës 12 dhe prej orës 1, kjo është termini zakonshëm i teatrit të Dona. Po gjithsesi, ne kemi përmendur, gjithmonë ka publiku fmi, ose përmendur sigurisht që prind që i sjellin edhe të rriturit që i sjellin, kështu që, dhe më thënë, fokus i saj për këtë programet, aktualisht është për mu për me prodhu ma shumë shfaqe me kukla dhe shfaqe për fmi për gjithësi. Në fakt, kjo është edhe koncepti i krijimit të Dodonës, kështu edhe është konceptuar, por më pas në mungesë në teatrove tjera, u shfrytëzu edhe nga të rinjtë edhe nga grupet e tjera profesionale. Ndoshta kjo është edhe arsye pse ka pas edhe ankesa në vazhdimësi se salat nuk janë përshtatshme, në fakt ato edhe nuk janë planifikuar që t'jenë për teatro të zakonshme për shfaqe tjera. Po në të fakt, nëse shikot historia e Dodonës, po sigurisht që Dodona ka fillu si teatri i kuklave, teatri për fmi, edhe do me thënë pas vitit në atëran, do me thënë kur janë definu, do me thënë teatrë, kur mas miratimit ligjit për teatrët, teatri Dodona ka morë statusin e teatri qytetit Prishtinës, që ka seksionin edhe me teatrit kuklave dhe skenën e mbrapjes, që është në regullë si koncept për faktin që se cili teatr mundet me pas edhe teatr kuklave, veç tash kanë fillu, po mene edhe teatr tjera qyteteve, po se cili teatr, që është edhe teatr i Komtara. Tash kër o kriju, ajo ndërt, po mene kër është ndërtu objekti, të më thonë fillimisht, ajo e ka pas do, si me thonë, do një farë strukture bazë, sa ka mu do, këtë qysh ka mu do kësjena, me gjithse janë bërë renovime, dhe me thënë, shumë ta, tash nuk e di në kuptimin e a janë ato kërkesat, si me thënë, a janë optimale, dhe me thënë, ato që duhet me qenë i teatr, po me gjithë ato nuk ka të lashet mëlaj saj për këtë objektit. Është folë për renovimin, dhe me thënë, është folë për skenën, një kohë që është, dhe më thënë, është një material që, dhe më thënë, komentet kanë qenë që nuk është shumë adekuat, mirë për nuk është që, dhe më thënë, është diqka që është e riparu ushme dhe nuk është që e, si me thënë, e ndalion punën e në teatr. Jo, me ndalion, jo? Po, jo, në kuptimin e, dhe më thënë, nuk është diqka që nuk funksionan. Po. Po, më duhet me mundet mu bo ma mirë, po, gjithës. Sigurisht, hapsirë për më mirë. Po, mënej ne kemi aty shumë sajnë e cilat mundet mu bo ma mirë edhe bez, po mënej e kemi synimin për mi bo ma mirë. E unë e folja, dhe më thëmë, për këtë pjesën që, më thëmë, sigurisht në teatrët, asë teatrën Komtarë, akustika nuk është shumë e mirë, tjeti sa ne kemi edhe në ato donë, më thëmë, edhe kërë ndërtu objekte, edhe përshfaqe me kukla, nuk është që ekskluzivisht, po mënej nuk është, një hapsirë e caktume është adaptu për mu bo teatrë, kështu që ajo sigurisht i ka pasani edhe ato pengesat e veta. Po, mirë, do të të mduke të endi nuk mund të flasim se qëfar konkretisht gjatë këti viti do të ketë teatri Dodona, si përpundim apo si rëmbullaksim i kësaj bisede. Endi do të pritet nga marveshët. Po, tash, po, është qështje, do më thonë, me qenë se na nuk kemi budget të definum për program, për prodhim të shfaqeve gjatë vitit, atëra nuk muj me përcaktu për Por gjithësësi, kështu si ide për gjithshme, dhe me thënë, ideja është edhe, si me thënë, asynimi edhe plani jonë është për me pas ma shumë shfaqe për fmi, me pas, sigurisht ka me pas edhe kësi loj bashkëpunime shfaqe mësafira, apo njës që e shfrytëzojnë hapsiren e teatrit Dodona për mi, në është një farë loj, si me thënë, koprodukcioni, ku dikush e ka kanë fondet për me prodhu shfaqen, e ne i kemi, dhe më thënë, këtë pjesën tjetër, kemi hapsiren e... Po, për të tjenë shfaqen, misafira, po të huja, jo, që janë të përdojrën... Jo, saj për këtë skenës mbramjes, nuk kemi të përcaktu me diçka që këshë mujtë me thënë që është reportori Dodonës, se kjo në anën tjetër është edhe që miratot edhe prej këshili drejtus. Mirë, po, dhe më thënë, përshvesaj që në vitin ashëm që me mujtë me pas se që ajo diskutimi që bot edhe për ligjin për teatrët Kalbaj edhe me atë ambicjen ose me thonë kërkesën për që teatrët me pas pavarësi, me pas edhe pavarësi në
financiare, mi pas ma definume gjonat, mi pas duhet llogarit më herët se çfarë po kërkon dhe çfarë mund të realizosh, planet cilat bëhen. Nuk bëhet diçka ad hoc. Edhe infrastruktura ligjore po mëna i me funksionu në konform aktiviteteve cilat i ka teatre. Po, si e përfundu 2018 në fakta, ishit të knaqur me ato qëfar prodhua, qëfar patin teatri në do të në? Po, une jam i knaqur për faktin që kemi mirë, po mëna edhe për, sigurisht edhe para se me me qenu në aty si drejtor që ka vazhdu, dhe me thënë të atë dhe dona me majtë publikun edhe shfaqet për fmi, dhe me thënë falë ansamblit edhe stafit që është aty. Në anën tjetër, unë jam i knaqën që, si me thënë, i kum përcaktu që ka ka nevoj, i kum kriju një farë rjetëzimi, dhe me thënë të njerëzve me cilë planifikoj me mi shty qëto qështje për para cilat i kemi bërë. Në duke të deni në qështjen e politikë bërjes. Po, jemi në qështjen e politikë bërjes. Po, përmenoj se fatkesishtu, me thënë se në dodonë nuk ka shumë, për shemë, na nuk kemi ende, nuk ka regulore për punën e këshili drejtus. Por sigurisht të qështje që duhet regulu që... Këto janë, përmenoj ato infrastruktura ligjore, ose politikë bërja dhe, me thënë, është që ajo që i përcakton binartë për me mujtë me miqu këtë sene tjera për para, që gjithësësi, si me thënë, rezultati apo qëllimi fundit është me pas sa ma shumë shfaqe kualitative për publikun qoftë në teatrin e kukullave qoftë skenën e mbrëmjes. Sigurisht, mirë, urojmë atërë suksese që t'i zgjedhni këto çështje dhe atë kemi shumë qëka të qojmë nga teatri të dona. Faleminderit shumë për ftesën.